Në moment të caktuar, një litër naftë kushton të pajsa 1 orë e 10 minuta e pagës se një punojësi në një fabrikë. Dhe ne shikonim përsëri trafik, do me thënë trafiku nuk ra. Nuk ra, jo nga dëshira për të përdorur makinë, unë po e tregoj me eksperiencë time personale, pse nuk përdor transportin publik. Konkretisht, do me thënë, deri para pak muaj, shtëpinë e kisha nga puna 1.7 km. Do me thënë si distancë. Dhe po ta përshkora me këmbë, bëja, do me thënë, diku ke 24-25 minuta. Fillimisht tentova që të mirja transportim, të mirja autobuzat. Ti shikoj që të vinte autobuzi i parë, prisje, do me thënë, mund të ishin 200 veta në pritje, dhe nuk të binte rasti që ti të hyje. Kalon të i dyti, kalon të i treti, disa raste, po për mua që shkoj në punë sepse kam një orar, do me thënë, ku njerëzit më presin, nuk mund të vonohesha. Ishte pa mundur që unë të programoja kohën për të shkuar në punë. Në disa raste, mund të dilje dhe e përshkura me gati dy fishin e kohës, këtë distancë kajtë të shkurtër. Dhe li natyrshëm pyetja, për të aspekti, si mund të përdorësh transportin publik, ndoshta jemi vendi unik, kam përshtypje në Europë, dhe kemi përfaqësuesin këtu dhe doja që ti bëja një pyetje. Si ka mundësi që ne nuk kemi orare autobusash? Si ka mundësi që juve jeni certifikuar për 310 autobuza, 310 janë eksaktësisht, por nga ana tjetër, do të thënë përdorni vetëm 200. Ndërkohë që në mëngjes herët, ku njerëzit dalin në punë, në disa raste ti mund të shikosh 100 apo 200 veta, do të thënë ka eksperjenca në çdo stacion. Si ka mundësi, do të thënë që çaj kushton që të vendosësh ato tabelat elektronike, ka një investim, ka përshtypje minimal që të vendosësh ato tabelat elektronike dhe të vendosësh ku të dy një GPS të autobuzës, si që janë në shumicën e vëndeve të Europës sot, që ti shikon që autobuzi, për shumë filan autobuzë të kalon bas 3 minutash, 5 minutash, 7 minutash. Si ka mundësi që autobuzat edhe në 2023-in, kur juve para pak vitesh kaluat çmimin nga 300-400 dhe tha do regulojmë 1, 2, 3, 4, 14 premtimet, por autobuzat dhe sot e kësaj dite dhe më beso, do me thënë e kam eksperiencë personale, jo me të dëgjuar, autobuzi vetë në i stacion, pret, do me thënë, dalon kur është bosh, sa të mbushet, në disa raste ti ecë në autobuzin, autobuzin dalon në i moment e thot, hypë një pak të ka i autobuzi tjetër, që do vit tani dhe ti zbret nga kjo autobuzi, hypën të ka autobuzi tjetër, do me thënë që mund tjetë plot në disa raste, dhe të gjitha këto e bënd të papërdorshëm. Duke e bërë të papërdorshëm, ne vazhdojmë, do me thënë, që të kemi këtë trafiku, të argjojmë, do me thënë, të argjojmë ko për të ardhur në punë, të argjojmë mesatarisht, do me thënë, individet në Tiranë, humbasin deri në 120 minuta në ditë. Po të shikosh... 34-ori kishtë të toshtet në botërë, në muaj. Po të shikosh, po bizneset, le të themi, në autostrad, po të vesh t'i pyesësh, apo po të flasësh me njerës që punojnë, le të themi, larkë Tiranës, unë punoj si konsulent edhe larkë Tiranës, dhe ndonjëherë nuk do më absolutisht asë një gjemë, asë du me të nastë të falin lekë, më dhe ti ti rritin dhe taksat, po ama mos më marrin 120 minuta në ditë në trafik. Ka një stres të të merë shumë gjdo ditë. Kost, pyetje, se shumë interesante ishte kjo pyetje, do me thëmë, pse juve keni angazhuar një flotë më të vogër, si sa që ke? Doja të juja në debat në lidhe me eksperiencat personale, sepse aty... Jo, jam shumë dakor, po parimisht, do me thëmë, aty gjithë cili ka, po. Por edhe këto nuk është se nuk qëndrojnë, qëndrojnë pa tjetër, dhe pjesa e vonesës, apo dhe pikarkesa e që kanë qytetarët në përstacione, por kjo nuk ndodhë për shkak të mungesës e flotës. Kjo është ndodhë për shkak të mungesës e infrastrukturës. Pra, autobuzin nuk ka një kursi të dedikuar ku operatori të ketë mjetët të kenë atë shpecin e tyre të shpesht dhe autobuzat mos qëndrojnë edhe autobuzat një loj me mjetët private në trafik. Një flotë e shtuar nuk përbën as një shpecin.